Zoti pasă, ju flisi për sezonet të sukseshme turistike. Te pyetja direkt, nuk ka kohë. Ndërkohë që ende ka probleme lezha me ndërprerjen e energjisë dhe të ujë gjatë sezonit, gjithashtu dhe ajo që ka u bë me erdhi me tamtame nga qeveria, ishte plazhet publike. Por që edhe këto vit plazhet publike u tkurën, u strukën dhe u minimalizuan. Cili është reagimi, edhe si e shihni ju këtë gjendje? Mendoni se duhet të marr masa? Okej. Atëherë, më fal, për një vend që pretendon të futet në Europë dhe turistik, që tendenca mania e partisë në pushtet është ta krahasojë ato me vende turistike fshin. Po, tani më gjatë është pyetja se përgjigja. Bashkia Lezhës ka, e cilës më dhe përpara në 27 km katror. Po, ka kohë, nuk kemi kohë. Nëse do ishte këmë i gjatë këmë emision, do kështë të drejtë t'i bëjë pyetjet e gjata me konstatime, me krasime, po tani duhet t'i... Po për komentet. Po merë një kohën time, e? Sepse pyetja... Jo, një sekundë. Arilda, pyetja ishte për ju. Por ju drejtua Zotit Pace. Tani me të drejtë, pyetjet janë për... mësë shumëti për kryetarin e bashkis, por... Duhet jetë me mjaft interes të dim edhe për ata që e synojnë bashkimin. Edhe ata që e synojnë bashkimin. Me drejt dhe unë gjithashtu dua një argumentim për punën tuaj si opozit në lidhje me këtë gjithë apo tash. Keni ndërmarrë ju hapa ligjor dhe politik për t'i vënë duke, për t'i tërhequr veshin bashkis? Patjetër, për pos deklaratave publike, për pos sa po është bërë, bilesu bërë edhe një bashkimi të rive, sidomos për fushën e sportit, sepse unë e shiko që po e kalojnë shumë cekt, është diçka që i ka rënduar shumë rinis lezhjane, me qenë se folëm edhe për rinin. Fali, i keni denoncuar zaptimin e plazhëve publike? Po sigurisht që janë denoncuar për plazhët publike, edhe për pastërtin. Ma keni bërë skip komplet, se në fërdo të urgjit shonë, e kam një plazhëve publike. Jo, sepse nuk duhet jetë, normalisht duhet jetë për ju, vazhoni. Sepse ishte Arilda, nuk u bëtë Arilda, kështu që përgjigjë një kësa pyetje. A, të më zë përgjigjë mund? Jo, zonja në qiaj. Atëhere, denoncimet janë bërë që të gjitha nga Partia Demokratike, janë bërë publike, janë bërë në media. Unë di që është në një proces ligjor çështja e aneksit. Unë di thash që janë mbledhur edhe firma nga të rinjtë lezhjan, pikërisht për këtë çështje, se nuk është një çështje e vogël. Lezhja është e lidhur me futbollin, rinia e Lezhës është e lidhur me atë. Po, futbolli është tjetër, turizmi është tjetër. Unë po e pyes për plazhet publike. Atëherë, plazhet, ju sa po e thatë, plazhet publike janë minimizuar. Pikërisht, cilat kanë qenë hapat tuaj për ta denoncuar? Çfarë do të bëni ju nëse merrni bashkinë e Lezhës? Po sigurisht, nëse ne do marrim bashkinë e Lezhës, të parët janë qytetarët. Të parët janë, si atyre do t'i krijojmë kushtet për ta shfrytzuar plazhin e tyre. Sepse unë mendoj, sepse zotria përmendi vajinin, po ka plazhe të bukura, Lezhë është një perl në tërsinë e vet. Është një perl që edhe vetë lezhjanët nuk e shfrytzojnë aq sa duhet. Sepse edhe ishllakët për të kaluar në vajin do të paguajnë traun. Janë banorët e zonës ata. Dhe ky është një problem. Nuk mund të ketë turizëm, thash, jo vetëm në Shëngjin, po gjithkund. Sepse në qofë se ne do flasim për turizëm, dhe me gjitha të vlera turistike që ka, unë prandaj pyes, unë vazhdoj të them, nëse ka kaq luks, nëse ka kaq shumë, ku janë të përkthyera investimet, fitimet nga turizmi? Në Shëngjin, çfarë keni bërë, bashkia, ju keni mbledhë investime, ju keni marë, çfarë keni bërë për Shëngjinin, më thoni ju? Mirë, me ato shifrat e mdhaja, ju lutem dua shifrat e mdhaja, milioni dhe miliard. Janë edhe 2 minuta kohë. Për herë të parë që kur Shëngjini ka marrë një zhvillim të tillë turistik, edhe plazhit, në 2020 janë implementu, në verën të vitit 2020 janë implementu plazhit publike. Sot në Shëngjin plazhit publike ke në të gjithë pikat që zhvillohet bëhet plazh. Në Shëngjin në qëndër të Uragurit, të Rana Helme, aty për balë Blu Mares, e ke sa kalon Hotel Irmirin, vazhdojmë me poshtë, pak me poshtë nga Leodori. Vazhdojmë me poshtë në Kune, do të thamë emra biznesër, se përse të kujtoj. Plazhë publike, nga 520 stacionet plazhë që ka Lezhë, 380 janë të menaxhuara, 120 janë publike. Që të gjitha këto, që të gjitha këto janë... Sa i përket pjesës e investimeve, po, që të gjitha këto janë stacionet ndarëse, nga njëri plazhë privat të këtjetri. Atere, se mi drejtë fundit,